Shefi i armatës sërbe Ljubiša Diković po e pret komandantin suprem, presidentin Tomislav Nikolić. Aty erdhi të dielën paradite edhe kryeministri Aleksandar Vučić. Presidenti Nikolić kishte ftuar mbledhje urgjente të Këshillit të Sigurisë, pasi autoritetet e Prishtinës dërguan njësitë speciale për të ndalë hyrjen e trenit sërb në Kosovë. Kur përfundoi takimi, shefi i shtetit sërb dërgoi një porosi kërcënuese Prishtinës. Kushtetuta e Serbisë është e qartë dhe ne do të veprojmë sipas kushtetutës së Serbisë. Sipas kësaj kushtetute ne jemi të obliguar të mbrojmë çdo hap të territorit të secilin qytetar dhe këtë ne do ta bëjmë. Secili veprim i ardhshëm do të përfundojë shumë keq, për këtë le të mendojnë edhe ata edhe sponsorët e tyre. Sipas presidentit sërb, këto janë qëndrime unike të presidencës, qeverisë, ushtrisë dhe policisë së Serbisë. Ai shtoi për ndaljen e trenit në Rash kanë vendosur së bashku me kryeministrin Aleksandar Vučić, që ishte problem i madh për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Presidenti Nikolić tha se me këtë veprim kanë evituar një konflikt serioz. Kemi qenë e pak të një konflikti të madh që dje do të kishte përpasoi 10 ra të vdekur. E sot vetëm Zoti e di sa do të kishim patur mundësi të numëronim. Shefi i shtetit sërb fajsoi Prishtinën për këtë krizë, sepse tha me ndalimin e trenit po e shkel pikën 1 të marrëveshjes së Brukselit që ka të bëjë me lëvizjen e lirë.